Lara Stoltman është me ne këtu në studio, ajo është regjizore i një filmi dokumentar i cili konkuron në Tirana International Film Festival, por ka edhe një përvojë të gjatë në mjaft nga mediat më të njohura në Shtetet Bashkuara të Amerikës si gazetare e producente. Gjithashtu është duke ndarë këtë përvojë të saj me studentë të gazetarisë këtu në vendin tonë dhe me gazetarë të ndryshëm. E kemi sot në studio për të folur pak për filmin edhe për përvojën e saj në Shqipëri. Lara, mirë se ke ardhur. Welcome. Lara, nëse mund të pyesim natyrisht për filmin me cilin ti do të prezantosh në TIFF, pra është Swim Team, apo titulli i filmit. Përmendëm pak më parë dhe prezantuam për historinë e prindërve më saktë të një djali autik, të cilët përfshihen dhe duan që djalit të përfshihet apo në shoqëri dhe të ngrenë këtë skuadrën e notit dhe gjithçka që vjen pas. A mund ta tregosh pse zgjodhe pikërisht këtë histori, çfarë të ngacmoi dhe pse duhet ta sillje këtë në ekran? Well, children with developmental disabilities in the United States aftësi të veçanta në Shtetet e Bashkuara fatkeqësisht janë të përjashtuar nga aktivitetet e ndryshme të miqve të tyre. Dhe kjo fillon që në moshë të herët. All kinds of opportunities, çdo lloj mundësie, shkolla, sportet, aktivitetet në komunitet, fatkeqësisht nuk janë të mundshme për familje të cilët rritin fëmijë me problemet e autizmit. Unë faktikisht jam nëna e një djali me autizëm. Dhe vetë unë isha duke kërkuar disa mësime dhe kurse noti për djalin tim. Dhe gjeta një trajner vërtet frymëzues, i cili po hapte një ekip për në olimpiadat për fëmijët autik. Ai ishte mjaft pozitiv, kishte plot pritshmëri për këtë ekip. Dhe kjo do të ishte një ekip më se tipik. Dhe askush mua nuk më kishte treguar më përpara për autizmin që mund të kishte fëmia im. Dhe kjo është një histori për të treguar. Këtë histori dhe kjo shkoi tani tek publiku, tek ata që e kanë ndjekur. Si ka qenë reagimi që ti ke marrë pas? Ishte realizimi i këtij filmi dhe ndikimi që pandin publik, ai që prisje, është përçuar mesazhi siç ke dashur? Yes, was very pleased and isha mjaft e kënaqur pleasantly surprised dhe madje edhe surprizuar që filmi u mirëprit kaq mirë në Shtetet e Bashkuara dhe jo vetëm, por në mbar botën. Ndonëse kishte profesionistë të cilët po thoshin kjo është vetëm një histori brenda një vendi të vogël, një lokalitet të vogël dhe nuk do të ketë mundësi për të përhapur në mbar botën. Megjithatë, unë mendova se çështjet e gjithëpërfshirjes dhe të aftësive të personave janë një çështje me të cilën gjen veten shumë persona. A ishte e vështirë të sillje historinë personale dhe ta bëj atë, si thua, publike para të gjithëve? E kishte të vështirë kapërcimin e këtij hapi? Yes. Po. I think there's still a very huge stigma ka ende një stigmë të madhe associated with që lidhet me aftësinë e kufizuar në Shtetet e Bashkuara, sikurse edhe në vende të tjera. I'm actually not in the film. It's not. Në fakt, unë nuk jam në industrinë e filmit. But still I talk about my experience flas për përvojën time. Dhe se si kjo hodhi plot informacion brenda këtij filmi. Por ende nuk është e lehtë as sot. Por është e rëndësishme që të marrim hapa dhe të flasim për këtë çështje. Dhe besoj se sa më tepër flas për këtë, aq më tepër ndërvepron me njerëzit. Edhe ky film është tregimi i një historie. Dhe siç e dim, prej 3000 ca vjetësh raca njerëzore është mësuar që të tregojë dhe të dëgjojë histori. Dhe kjo është një mënyrë shumë e mirë për të përcjell mesazhe ndryshme, për të, si thua, për të çarë përtej asaj zhurmës. Do të flisim pak për rëndësinë e të treguarit historisë thjesht në mënyrë që të depërtosh në gjithë të zhurmën mediatike që bëhen sot. Në aspektin gazetaresk, siç ti ke ndarë, kam fjalën. Actually, one of the things that I've been speaking to Albanian journalists diçka për të cilën do ka folur me gazetarët shqiptarë kurse kam ardhur këtu janë teknikat e rrëfimit të historisë edhe nëpërmjet lajmeve.
Në Shtetet e Bashkuara, unë kam folur me gazetarë lidhur me lajmet dhe lajmet dhe jo një karakter artistik duhet të jetë ai i cili duhet të transmetohet. Ka plot teknika shumë të bukura të rrëfimit mbi të cilat ne mund të mbështetemi. Unë flas shpesh edhe për Aristotelin, kur flas për me studentët e gazetarisë. Ju jap nocionet më të thjeshta, të cilat ne përdorim në rrëfimet tona, po ato teknika që përdoren edhe sot, edhe ajo që ne po flasim aktualisht, janë teknika mijëvjeçare. Si u gjendët midis studentëve shqiptar? Ishin ata kurioz të mësonin më shumë rreth këtyre teknikave, pse jo, për sa i takon dhe tregimit të historisë? Po, studentët me të cilët jam takuar deri tani kanë qenë mjaft të interesuar, mjaft të zellshëm të mësojnë për përvojat e mia, edhe për proceset, edhe për të dukur sa më profesionist në Shtetet e Bashkuara. Dhe për mua ka qenë mjaft interesante të punoj me ta. Prej pak kohësh, cila ka qenë, si thua, përshtypja që ti ke patur rreth këtyre gazetarëve shqiptar, studentëve të gazetarisë, të rinjve që po mundohen që të rriten profesionalisht në mënyrë që të kenë një ndikim pozitiv në shoqëri. Ti e di, ne jemi një shoqëri ende me probleme, Shqipëria ka rrugë përpara dhe ka nevojë për njerëz të guximshëm, të cilët i thonë gjërat ashtu siç janë. Si i ke parë këta të rinj, si t'janë dukur? Kam takuar gazetar fantastik të rinj dhe mendoj se ata janë mjaft premtues për të ardhmen dhe rrëfimi i tyre historisë do të jetë mjaft premtuese. Ata janë plot me zell dhe e kuptojnë situatën e këtushme dhe dinë se si ta tregojnë. Ju vini me një eksperiencë shumë të madhe në fushën e televizionit. Si mendoni, ku po shkon televizioni sot? Wow. Well, on our phones, for one. Telefonat, pikë së pari. We're getting it from different places. Maybe we won't even call it television in the future. Mbase në të ardhmen nuk i dihet cili do të jetë e ardhme e televizionit, por unë kam fëmijë dhe tregoj mjaft e kujdesshme në mënyrën se si ata e konsumojnë informacionin prej medias. Nuk rrim përpara ekranit të televizionit në mënyrën se si kemi ndenjur ne, sepse tani kanë edhe mjetet të tjera informimi dhe kalojnë më pak kohë përpara medias. Nuk e kam fjalën më pak kohë në përgjithësi. E dim që pothuajse të gjithë qëndrojnë gjithnjë më tepër para ekraneve. Por kur bëhet fjalë për programe argëtuese apo lajmet, kategoritë ndryshme, duket se po zënë më pak kohë dhe më pak vëmendje të fëmijëve. Mendoj se kjo do të na informoj se mënyrën se si do të prodhojmë. E flasim pak, do të kthehemi edhe një herë tek ekrani i madh. Filmi pati premierën në festival, në Tirana International Film Festival dje. Si u prit nga publiku këtu? Flasim tani për filmin Ekipi i Notit, pra. Swim Team. We had a fantastic screening. I was really pleased. Shfaqja ishte mrekullueshme, ishim mjaft të gëzuar. A lot of young people actually. Plot të rinj erdhën. Over 80 high school students. Mbi 80 nxënës të shkollës së mesme erdhën dje në premierë dhe dëshironin të flisnin për këtë çështje. Dhe kishin të vështirë që të largoheshim në fund filmit, sepse rradha e fëmijëve që na priste ishte e gjatë. Sa është që të shfrytëzosh ekranin për të sjellë mesazhe të kësaj natyre, të tregosh historitë e vërteta, historitë e njerëzve që kanë problematika të tilla si këto që ju keni përzgjedhur dhe jo vetëm. Pra, sa e rëndësishme është të sjellësh këto mesazhe në ekran dhe sa vërtet ato funksionojnë në fakt? I think it's of the most importance. It's paramount. Mendoj se është tejet e rëndësishme. Edhe dje ma bën këtë pyetje. Filmi mund të ndryshojë botën. There's an American movie critic named Roger Ebert. Roger Ebert është një kritik filmash amerikan dhe ai shprehet se filmat janë makineria e empatisë. Kanë fuqinë, dhe sidomos një film dokumentar, ka fuqinë që ti si person ta vendosësh veten në pozicionin e personazhit.
të kuptosh ndjenjat e tua, të fillosh të aktivizohesh, të ndërmarrësh veprimet e të ndryshme për një tjetër film, Lara, ka një Sa do ta projekt. pyesja në fakt, vërtet isha shumë kurioze. Mbas Swing Team, i cili ka qenë i suksesshëm dhe i vlerësuar, jo vetëm në Shtetet Bashkuara, por edhe në vende të tjera të botës, edhe këtu tek ne. Ke një histori tjetër që do të tregosh për bashkëngjitin? Historia e ardhshme. Oh, I have lots of stories to tell. Kam shumë histori për të treguar. Nothing that I can announce at this moment. Nuk kam ndonjë gjë për ta anoncuar tani, por e di që patjetër do të dalë me një ide të re. Pak më shumë në realitetin shqiptar, me siguri do të tregonit shumë histori. Oh, yes. There are a lot of stories here. Po, me siguri, edhe këtu ka plot histori. Shumë për treguar. E vërtet. Lara Stoltman, shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes. Të urojmë sukses dhe të falenderojmë edhe për prezentën tënde në Shqipëri, jo vetëm programin tonë, edhe për përvojën që ti po ndan me gazetar edhe student, natyrisht që kemi nevojë, se mos kur vjen nga njerëz që e bëjnë me shumë pasion edhe me vërtetësi profesionin e tyre. Faleminderit. Faleminderit. Thank you. Edhe suksese natyrisht edhe në prezantimin tuaj në And good luck festival. in the film. Thank you so much. Faleminderit ju. Ju faleminderit shumë. Shumë mirë. Ja ku kemi mbritur në fund të programit edhe për ditën e sotme, zonja e zotrinj, ishte Dita Jonë, kaq kishin për sot, por nuk mbaron këtu. Lajmet nuk mbarojnë asnjëherë në A2-sjenin, mbas pak kolegja jonë Alba Alishani duke ardhur për ditarin e parë të orës 9. E vërtet kemi ditarin mbas pak me lajmet, ndërkohë pritet një dalje e zotit Basha në orën 9:30 me gazetarët, kështu që qëndroni në ekranin e A2-sjenin për të mësuar më shumë, aq tepër në një ditë si kjo, e cila do të ketë zhvillime politike, pritet tryeza e reformës zgjedhore, pritet të ulen bashkë më në fund të dyja palët, shikojmë se vërtet do të ketë një rezultat politikë. Shpresojmë të kthehet në një ditë feste në fakt. Mirë, për këto dhe të tjera qëndroni në ekranin e A2-sjenin, ne do të takojmë sërish bashkë nesër në orën 7. Mirupafshim.